Radh kilometrike dhe pritje disa orëshe në kufi, ishte edhe këtë vit dhurata e duke njerëve grek për shqiptarët. Fluksit e emigrantëve që ktheheshin për të festuar Krishtlindje dhe vitin e ri, pala greke në doganën e Kakavijës u është përgjigjur vetëm me një sportel ku kryheshin të gjitha procedurat. Përpastoj radha e makinave në tokën helene shkoi deri në 3 kilometra. Plotësisht i ndryshëm ishte ritmi punës në anën shqiptare, ku në dispozicion të udhëtarëve ishin 7 sportele gjatë 3 ditëve përmes doganës së Kakavijës. Raportohet se kanë kaluar rreth 25.000 persona. Me fluks të shtuar pasagjerësh po përballen edhe pikat doganore detare. Në portën e Vlorës vetëm mëngjesin e sejntës mbërritën rreth 1500 pasagjerë. Gjatë procesit të kontrollit nuk u raportua për vonesa, ndërsa emigrantët janë pritur me një kartolinë urimi. Rekord pasagjerësh është shënuar edhe në portin e Durrësit. 6 tragedë të linjës së barit janë ankoruar në portin më të madh të vendit me rreth 4000 pasagjerë që zbarkuan në 12 orë. Bashkë me familje. Besoj se i gjoj mirë dhe festoj mirë, sikur gjithë tjerë. Ku do i festoni? Me familjen. Në Kosovë, kosovar. Kështu që shpresoj që kemi kalu mirë. Me gjithë fluksin e lartë të udhëtarëve në këtë port, nuk janë raportuar radh pritje gjatë përpunimit të dokumentave, pasi është punuar me shtim të sporteleve.